Teza për demokratizimin e partisë e lançuar nga kryetari Votës Lulzim Basha e ka dhënë mundësi antarës së kryesisë Majlinda Bregu të përsërisë apelin e saj për thirrjen e Këshillit Kombëtar, forumi i cili nuk është mbledhur asnjëherë për gjatë dy viteve të fundit. Sipas Bregut, e cila kërkoi mbledhje të Këshillit Kombëtar edhe pas sundjes së zgjedhjeve në Dibër, së bashku me deputetin Eduard Selami, mbledhja e këtij forumi do të ishte piknisja e duhur për të gjitha strategjitë e Partisë Demokratike për zgjedhjet e ardhshme. E kam thënë para disa kohësh dhe vazhdoj ta përsërisë, nuk gjej një mënyrë më të mirë se sa për ta nisur këtë proces hapje apo demokratizimi nga forumet e Partisë Demokratike. Edhe të mbledhim Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike, të diskutojmë, të flasim, të shqyrtojmë dhe alternativat. Këshilli Kombëtar i Partisë Demokratike është mbledhur vetëm ditën e konstituimit, në fakt. Por kemi një mundësi shumë të mirë sot për diskutuar problematikat dhe sigurisht edhe ato që kryetari i Partisë Demokratike ka thënë dje, procesin e hapjes apo të strategjisë për zgjedhjet e ardhshme. Sipas Bregut, hapja e partisë është domosdoshmëri për fitoren e betejës ardhshme elektorale. Partia Demokratike nuk ka asnjë mision tjetër dhe sot po bëhet domosdoshmëri edhe më e madhe se sa dje, se sa thritja dhe mbledhja rreth vetes e të gjithë elementëve të cilët duan që të kenë vetëm një strategji të qartë deri në zgjedhjet e ardhshme, por edhe më tej. Ta bëjnë Partinë Demokratike dhe ta rikthejnë si forcë kryesore politike në vend. Dhe besoj që ky duhet të jetë qëllimi për të bashkuar të gjithë demokratët, ata që janë larguar, ata që ndjenin veten më në periferi, ata të cilët janë rishtar dhe duan të bashkohen në Partisë Demokratike. Ideja e hapjes së partisë dhe demokratizimit të saj është një prej nismave që gëzojnë mbështetjen më të madhe në kampin opozitar. Dhe vetë Bregu javë më parë ka përmendur edhe emra konkresi, Liru Smali apo Besnik Mustafaj, të cilët sipas saj duhet të rikthehen në PD.